Kompania më e madhe e media sociale në botë është hedhur në gjyq. Për afro një dekadë, Facebooku ka përdorur dominimin e tij dhe fuqinë e monopolit për të shtypur rivalet më të vegjël. Komisioni Federal I Tregtisë dhe 48 prokurorë të përgjithshëm në të gjithë vendin dhe territoret amerikane njoftuan kohët e fundit padi kundër Facebookut, ku e akuzojnë për monopol. Kjo kompani ka reduktuar zgjedhjet për konsumatorët, ka penguar inovacionin dhe ka dobësuar mbrojtjen e privatësisë për miliona amerikan. Aktpadia akuzon Facebookun se përdor politikat blej dhe varros. Ose I blinte kompanit që I shite si konkurence rrezikshme, ose I varroste duke shfrytzuar qasjen e tij në të dhëna ose mjetet të tjera për të dërmuar konkurencën dhe për të nxjerr rivalët jashtë loje. Për shembull, bleu aplikacionin WhatsApp dhe platformën Instagram për të reduktuar konkurencën, thot Aktpadia. Në një deklaratë, zyrtarë të Facebookut e quajnë të shtrembruar këtë interpretim, duke nënvizuar se Komisioni Federal I Tregtisë dhe Komisioni Evropian vetë I miratuan blerjen e këtyre shërbimeve. Padit për eliminimin e konkurrencës zakonisht mbështeten në argumentin se është dobësuar përfitimi I përbashkët, ka rënë cilësia apo prodhimi, janë rritur çmimet. Mendoj se do të jetë shumë e vështirë të vërtetohet se Instagrami ka pësuar keqësim sepse u ble nga Facebooku, kur në fakt duket se e ka forcuar inovacionin dhe popularitetin e tij. Megjithatë, disa kritikë të Facebookut thonë se një analizë punës së këtij giganti të medias sociale ka qenë nevojshme prej kohësh, pasi kjo kompani ka në duar sasi kolosale të dhënave të konsumatorëve. Përdoruesve nuk u pëlqen që dhënat e tyre po shfrytëzohen në këtë mënyrë nga Facebooku, apo fakti që ka kaq shumë dezinformim. Nëse konsumatorët do të kishin një alternativë të mirëfillt, Facebooku do ta ndjente më shumë presionin për të përmirësuar. Charlotte Slayman me organizatën Public Knowledge punon për krijimin e një agjencie regulatore për aktivitetin digital. Këto kompani kanë një rol shumë të rëndësishëm në ekonominë tonë, megjithatë nuk ekziston një agjenci regulatore që I mbikëqyr. Kjo detyrë I është lënë Kongresit apo autoriteteve që luftojnë monopolet. Kjo nuk është e mjaftueshme. Ndjekja e suksesshme penale e Facebookut do të ndikonte tek përdoruesit e tij në mbar botën. Thot Bill Kovacic, ish komisioner në Komisionin Federal të Tregtisë. Do të ofronte më shumë alternativa për zgjedhje dhe do të rriste rivalitetin, gjë që nxit konkurrencën në mënyra që mund na çuditsin, duke krijuar inovacione që nuk janë në ekzistencë aktualisht. Për 2.7 miliard përdoruesit e Facebookut në botë, kjo mund të nënkuptoj më shumë mundësi për të vendosur se si lidhen dhe veprojnë në këto rrjete.